Mirëmbrëma mirë se erdhe, faleminderit shumë që erdhe. Respekte, faleminderit shumë që erdhe. Duartrokitje edhe njëherë për bacën Adem ta relaksojmë pak se është. Baca Adem, faleminderit shumë që erdhe. Faleminderit që më ke ftu, për musafirët që i ki këtu, nuk e kom ditë ku me ki, po unë sefte do ta filloj nga ky medium i juj, do të shpreh ngushëllime familjes Hashim Thaçit, liderit më të madh të trojeve shqiptare, për vdekjen e babait Haxhi Thaçit. Ishalla Zoti e shpërblen me xhenet. Amen. Është një familje e madhe shqiptare, kështu që ka dhënë një djalë të ri, një djalë të mirë, kështu që në moshën 30 vjeçare ka udhëhequr Rambujenë, edhe ka kriju miq që me na ndihmu edhe NATO, edhe të gjithë miqtë e botës na kanë ndihmu që Kosova sot të jetë e lirë. Edhe jemi të gjithë krenarë me punën dhe veprën e Hashim Thaçit. Edhe nga këtu edhe Hashim Thaçit i shpreh ngushëllime. Bravo, duartrokitje për bacën Adem Hoxhë. Faleminderit shumë. Baca Adem, përndryshe ti ke qenë edhe bashkëluftëtar i ish president Hashim Thaçi, ke qenë komandant i zonës NATO nëse s'gaboj nga Malisheva dikun. Po, po. Hm? Po. Bekim Hoti një mik temin, që i përngjon shumë po. Adem Jasharit e kishe pas ushtar. Ushtar e kom pasë. E përshëndesmi Bekim duartrokitje për Bekim Hotin. Unë jam nga Malisheva, i Drenovcit, kom qenë ushtar i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, edhe nihem shumë krenar që kam marrë pjesë e kom ba një argat jo të madh, po të vogël, një përkrahje akoma ma të madhe. Por neve për me na ba krenar, sot që jemi të lirë, është Hashim Thaçi, drejtori i drejtorisë politike të Kosovës. E ke, ke, Edhe krenohemi. Ke qenë edhe dëshmitar në Hagë, baca Adem, nëse s'gaboj? Po, kam qenë dëshmitar. Regjia e ka një foto? Që kjo është baca Adem? Kem të fol për për dëshmitarë, a është e vërtetë që domon po i kërcënojnë dëshmitarë se Gazmend Jo, Alija tha jo, më herët? jo, nuk ka Po i shantazh, vrasin. nuk ka, dë- nuk ka kërcënim, asgjë nuk ka. Jo, jo, kërkush nuk ka i kërcënun as dëshmitarët, as hiç. S'kem nevojë për shka mi kërcënu. Ata në Hagë po mahen padrejtësisht nga kjo gjykatë. Asgjë nuk kanë bërë. Pritet shumë shpejt të vinë në të lirë. Edhe të gëzohet e tërë Kosova. Hmm. E ki një fjalë, një fjalim interesant që ke thonë Hagë, edhe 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 djemve, edhe vajza, po mendoj edhe fëmijëve të në Kosovë po ja lëmë emrin e Hashim Thaçit. Po, shumë e vërtetë është. A kina e rast? Se, po, kemi raste. E kom nipin në Gjermani që tash më ka lind me 20 janar. Hmm? Ja kemi vendos emrin e Hashim Thaçit. Bravo. Gaz, çka mendoni ju për to? Edhe jemi krenar me këtë. Hmm. Edhe më vjen keq shumë që nuk pat kurrfarë përkrahje nga institucionet tona për lirimin e Hashim Thaçit me marrë pjesë në vorrim. Kjo është një krim shumë i madh që ka Shumë i madh, është vërtet. Po. Kryetari i qeverisë a është i zoti i shtëpisë. Qashtu i thoj? Ma qit në burg. Si e nin veten ai? Këtu një herë, një i zoti i shpijës, kur e ka pas mashkullin në burg, tokë ka shit me shku me i nxjerr prej burgit, me i liru. E kem policinë tonë në Ballkon është e para. Njësinë speciale që mujnë me mbrojt Hashim Thaçin, jo me ardhë ata, ata me teshat palane këtu, me na, me na kërcnu, neve me kërcnu Hashim M'ja bo me gisht, m'ja bo me gisht doktorit. Doktorit. E s'ka lyp, s'ka lyp doktori me luftu përmas Hashim Thaçit. Hmm? S'ka lyp doktori me luftu përmas Hashim Thaçit. Doktori, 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 po ka ka qenë luftëtar. Çka lyp, çka në po me luftu përmas presidentit. Respekt, ka respekt për ish presidentin, për institucionin. Marrë shumë të me pas respekt për ata që janë smut atje shtrit. Nuk po doktori me nga shkolla të përpjetë po. Doktor, për doktorin, çaj doktor, ka pasur atje. Respekt ka për. Unë e njoh Arsim Berishën është. Doktori. Respekt për atë burrë, është djalë i mirë, shumë. Po, Arsimi është djalë. E një, që ma ka kqyrë në në time djera, si më është... Kush është, edhe... Është e ma të lënë nëse s'gaboj, po. Po ato veprime ka qenë krejtësisht panevojshme. Ajo është në rrugë me shku të smut atje, jo, jo me nga mas, mas, mas kujt të qoftë, me nga shkollë të vëshpirë. Mas atë, çka mendoni për këtu që pi thot Gazmend Halilaj, avokati tha dhe ma herët, tha, dëshmitarët i kanë kërcnu, i kanë vra. A mendon jo, ti njëjtë? Jo, nuk i kanë kërcnu, as nuk i kanë vra, edhe Sadri, Unë kur del ky djali në televizor, unë e nali televizorin. Pse? Vallaj nuk kom qef me pa, e po që më vjen ti këtu. këtu me këto nuk e kom ditë, po nejse, po ka që ky avokati, kam respekt. Ky më burri fort, a? Valla që ke ke e fort e noli tha televizor. Valla e noli, televizori nuk kom qenë me po. Po nuk di pse erdhe, pse erdhe këtu? Po erdha më thirri Ja, e Sadria. unë e se kom kum- thirrë, po, valla. valla, Po, kom- që ke- erdhe, Po, erdhe, po, erdhe. se kom ditë që është ky këtu, se nuk Valga isha po orë. zoti. Valla, Po noli Po, televizor. po ka ky në mes, ky avokat është shumë i dishëm, shumë i ndershëm, ky burr, e, po besoj që Po tha noli televizor. Më kujtu pas atim të ngri kabllën. Gaz, çka mendoni për këto? S'është kamerë e fshirë. Ja, bre, s'ka çfarë të mendoj, s'kam se mendu njerëz që kanë dy tre vetë për mur, le të nalë rrymën traf atje. Po. Mirë, por mendoj për viktimat, unë mendoj për familjet e tyre, ka njerëz që kërkojnë drejtësi që 25 vjet, ka njerëz që ju kanë marrë pronat, ju kanë marrë djem më të mirë. A ka ma zërë se me çu djalin në punë me të ardhë vran pe pluma, pe pluma kuj, pe pluma këto anë prënë të shikot. Ajo është e tmerrshme. Okej, plaki le të bëj çka dojë, ka mendimet e tina. Mirë, po unë jam gjithmonë në anën e viktimave dhe ato që i thanë, nëse në tjetër formë i tha kolegu, i tha mirë me një kulturë të lartë juridike, mirë, po ato që për ligja, s'di. Unë mas pari, nëse çështja e tij për që ka vendosur për emër të Po ja, nipit, çështja e tij janë private, ka po ka çështje drejtë kush do. private, mirë, po Nëse s'k- nuk kam koment, bënë nuk kam koment. Po ka dhe... Në tjetër anë ka emër Albin, ju se keni bo, pra ta. Në rregull, në rregull, në rregull. Ja, s'ka, ka, ka kitin e rast që ka emër Albin e kusha? Unë s'di. Albina ka plot emra, po që e ka Tatuja menduar. që kanë bua, ka përmendur Albinës, di e din. I vetmi kryeministër në rajon në botë që ka përmendur. Po se tha Gozi pak më herët, do i kanë mbaru përmendore. Po të jetë. Jo, Ai e bre. ka me këshyrë. kur mara, Ja, që dy që i vjet e gjysë. Përmendore, Jo. përmendore për zolli tha për pak më zallë herët. ja Për kanë zgjodhe marrë. e ka përmendur. Ja se pas na po. Ja po, valla. Po e përmeni Gozi më herët, a e përmen ajo? Pirana, po, ka Piran. Je për të tjerë. Piran. Ah, ah, ah. Për zallë ja kanë marrë? Po e ka para dere njëri. Ja ka marru përmenduren që i ka gju policin me tulla në krye. Po janë do policë invalid nga Albin Po Kurti. çta e ka marru përmenduren? Po, po. Asnjë polic nuk është as i gërrisur për Albin Kurtit kur. Unë vetë Ah, me kur e ka gjujt. Albini Korsa ka A gërrisur mirë, veç a mirë e gjujke. Asnjë njeri Albini as gërrisur Ai ka kohë. shefi i operativës Bekim Ahmeti e ka tullën këtu në kry prej Sveçlës. Tatu e E ka. tash e ka ministër Sveçlën. Ande populli ka votuar, populli ka ditur kur ka me votuar po, dhe veç në E çka mendoni Gazi me dolmi tek e, kur kanë me vizitën e 5, 6, 7 marsit e, qeveria e Republikës së Kosovës, ke edhe ministri Sveçla te Rifat Jashari, Rifati e thani do fjalë këtë gjë rona, mbas Rifat. Tha po të ngujnë apo ngan. Zjeke po çat far fjalimin Po tim. ja s'ka bërë rëndësi, ato janë pa protokoll që folin, ato nuk flos, nuk folin betim, nuk. I tha unë Edhe kur kum orë ngu bisedë gjithmonë më mirë më ka ra. Çka ka dish me thonë sipas Po teje? po, ja, s'po mi pyet ata, se ka herë njerëz në perioda flasin dhe edhe me disa kode që është shumë vështirë me ja u marrë vesh. Bile unë për Po vete. dhe me metaforë e ke. Po unë nuk as as nuk flas as forma se jam shumë direkt. Mirë po të paktën ata po shkojnë dhe po i pranojnë familja shohin. I kemi disa tjerë që si pranojnë.